Një ngjarje e pazakon ndodhi pas ditën e djeshme në Burrel, ku një nën 22 vjeçare ka braktisur foshnjën e saj 2 muajshe rreth orës 16 pranë Muzeut Historik MAT. Gruaja me origjinë nga kolonia e Sarandës i është afruar furgonit të linjës Burrel Klos, ku ka parë një grua duke qëndruar në furgon dhe i ka kërkuar që t'ja mbajë fëmijën për 2 minuta sa të blinte diçka në dyqan. Gruaja e cila ndodhi në furgon, ka pranuar të mbaj fëmijën me qëllim që ta ndihmojë 22 vjeçaren, por fëmija ka filluar të qajë dhe pasi ka pritur për më shumë se një orë, gruaja e shoqëruar me një tjetër ka dorëzuar fëmijën në komisariatin e Burrelit. Pasi kanë seruar ngjarjen në komisariat, dy gratë së bashku me drejtuesin e furgonit janë mbajtur aty për rreth 3 orë, ndërsa vetë policia është vënë në ndjekje të 22 vjeçares, duke gjetur në dalje të qytetit. Dy gra që kanë bajtur fëmijën, sqarojnë ngjarjen. Një orë. Pa të e një thotë dhe policinë? Policinë. Kanë. Fa një prejt një minutë, sa erdhe. E sa lëmë dyrë? Po, një orë po? Një orë, a? Një orë.